Dita e urimeve për festën e Bajramit është kthyer në një betejë deklaratash dhe batutash për xhaminë e namazgjas. Kryeministri Edi Rama garantoi drejtuesit e komunitetit musliman për ndërtimin e xhaminë së re, pa godinën polifunksionale për krah objektit të kultit, duke u shprehur se nuk do të ketë një pallat me xhami, por një xhami pa pallat. Folëm për xhaminë e re dhe I sigurova edhe një herë që nga një pallat me xhami do kemi një xhami pa pallat. Dhe nga ana tjetër, familjarisht do të jemi edhe ne në radhën e donatorëve modest të këtij tempulli ku jam I bindur që Sbashku do të ngrem një tjetër pik referimi në qytet. Ironik, ka qenë edhe ish presidenti Bamir Topi, I cili tha se nuk duhet të shërbejnë objektet fetare për të mbështetur projektet e biznesit. Në rast se ka një mision për të ndërtuar një institucion fetar, kjo në mënyrë absolute s'duhet ngatërrohet me biznes. Ai që ngatron me biznes, pastaj dëshiron që ta ketë si kopertur çështjen e institucionit fetar për zgjidhur problemet e veta. Pra, ata që janë në vendimarrje duhet I ndajnë këto gjërat. Por sot, mbas kaq vitesh, të kthehesh për të parë besimtar, praktikant, të falë në rrugë, kjo është totalisht e papranueshme. I prekuri direkt në debat, kreu I bashkisë të Tiranës Lulzim Basha e ka konsideruar çështje mes komunitetit musliman shqiptar dhe qeverisë. Pa dyshim ka qenë një sprovë e madhe, një sprovë cilën bashkia Tiranës pas dekadash harrese e kaloi me sukses, xhamia nisi punimet, si që dini pas kësaj ka patur një vendim I cili ka ndaluar punimet, Tashmë çështja është midis komunitetit musliman dhe qeverisë dhe unë uroj me gjithë zemër që projekti xhamisë të ecë përpara. Përfaqësuesit më të lartë të shtetit, politikës, diplomatë dhe krerë të komuniteteve fetare kanë përcjellur urimet e tyre në komunitetin musliman shqiptar dhe kryegjyshatën botërore bektashiane për festën e Kurban Bajramit. Gëzuar për këtë ditë të shënuar, uroi kreu I kuvendit Ilir Meta, kreu I qeverisë Rama, kreu I PD-s Lulzim Basha dhe personalitete të tjera të vendit. Presidenti Bujar Nishani uroi besimtarët musliman përmes një mesazhi urimi në faqen e tij zyrtare.